panor, pëm dëgjone? Jemi prapë së bashko, pas klipit që e pa. Pëndaljem fillimisht të juve. Pse preki ka shumë kjo opinioni bardhet? A me ndonë që ka pas me të vërtet atë mendim për ty? Jo, unë e di që bardhi ka qenë indikuar në ato që ka thënë. Nga kush? Nga ato që shprehen që unë jam lojtare prime, tipike. Dëndirë, që dhe më thënë, po shof edhe një anë negative të rionit që edhe lotet e dikuj, dhe më thënë një merë ka këshu si tip loje prime, edhe kjo së më duke gjë normale. Ti shte për të falë, mirë, të falë. Mirë, juve t'lutëm, naljemi një herë të bardhe, pastaj kalojmë të erionit. Tani kur du kur e falë, unë e di unë, nuk të takon ty të ndërhysh aty. Juve, t'lutëm, po du me folë për ty edhe për bardhe. Në qesha nuk zgërdihem. Kujdes në shprehje. Juve, kujdes në shprehje. Juve, t'lutëm. Po, Ardisa? Pyta diçka për bardhen. A mendon që e ka pas me të vërtet apo jo? Jo, nuk e ka pas, ka qenë indikuar. Nuk kanë qenë fjalë, po gjithsesi mu më intereson që i ka thënë bardhi këto fjalë edhe unë jam prek për pjesën që i ka thënë bardhi. Ti kishte thënë dikush tjetër si merja që. Ka që për bazë. E lotët e bardhet? Nuk kam, e kam thënë që nuk kam qef të shohë bardhin në atë gjëndje. Nuk më vjen mirë që e shoh absolutisht fare të mërzitur, po gjithsesi edhe unë jam mërzit shumë, kështu që... A mendon që ti e ke mërzit bardhen me gjestet që këti i kam pengu? Nuk e di, për këtë duhet ta pyesësh bardhin, nuk besoj se kam bërë diçka aq të madhe sa të prej këtë karakteri dhe morali. Bardh? Po, Ardisa. A je prej këti pej veprimeve që... Që i ki përmanë gjatë aty në detve? Momenti nervozës, i natin ashtë që e kom pasëm, ku e di une, se në më rëndësi që është që du publikisht me kërku falje familjes juve, se nuk është bardhe që shemenojnë, po ku moment nervoza, i natin që i kom thonë ato fjalë, i kërkoj falje 1 milion herë familjes juve, po është edhe juve di i kërkoj falje, që ti këmë thonë ato fjallë, si ti nuk je një vajzë që i meriton ato fjallë me ti e thonën, si të mos nga unë, po si të qofë të shkojnë punët mes neve dyve, vishë ta dishtë një sensë që unë të kam shumë gjanë. Ka e shërdisa?